Ky vjen i rren këtu, i gjen do farë legena. Mërgimtarëve kisha thonë, po mos su përzinin punë tona, se këto punë na i drejtojna vetë. Po do Zoti që tash, mos po na vjen, s'pi thon baba se e kam babën unë, Zoti Hashim Thaçi. Mos me pas shku në Hagë, kur Albin Kurti si bë kryeministër edhe nuk ish lujt me këtë popull, unë e di që jeton në Beograd. Vajza vetë sigurisht është të shku shkollë serbese, që s'ka shqip në Beograd. Po me to s'bona, ma përpare jap srpska listës votën se ati si jap kur. Qysh kalut, mirë? Mirë, ti qysh po kalon? Mirë, faleminderit. Këtu jena në fshatin e juj, në cilin fshat jena? Në fshatin e komuna Vitisë. Qysh po kalon? Mirë, mirë, me këtu në fshat është mirë. Unë me gjithë se unë jetoj në qytet, po vi për çdo ditë këtu në fshat edhe kam qef me jetu këtu në fshat. Me qenë se tha jetoj në qytet, qysh e sheh jetesën në vendin tonë? Me këtë qeverisje kur qysh? Ha, direkt politika? E, direkt politikë, si kjo qeverisje na ka çu në bankrot. Na ka prish me këtë botën. Edhe atë qeveri nuk formon, presidenti se zgjedh, që tri herë na çon vote, ka 11 milion euro i harxhon, edhe kot qëtu i mashtron këta pleq, ja vep ka 100 euro, ka 50 euro social, me paret e tuna, njersën tonë, që na gjithë ditën 24 orë s'nalëm të punu, ai na i ha paret me ata xhipat e zi, të shutit e poshtë përpjetë, po do Zoti që tash me 15 shtator, mos po na vjen, s'pi thon baba se e kam babën unë, po mos po na vjen Zoti Hashim Thaçi me shokët e vet, krejt ata që janë aty, edhe si erdh ai ky, ky hec te shtëpia me njëherë. Po thotë që ky hec te shtëpia edhe po mon shpresa që lirohet Hashim Thaçi. Patjetër që lirohet. Ky fati i këtina është, dy fate janë. Hashim Thaçi e ka pas një fat. Mos me pas dek Ibrahim Rugova kur president as kryeministër s'ish bo. Po edhe mos me pas shku ky në Hagë. Mos me pas shku në Hagë, kur Albin Kurti s'ish bo kryeministër edhe nuk ish lujt me këtë popull që me gjak e kena fitu këtë liri, na jena kulmi këtij shtetit, e ky këtë shtet po do me shkatërru. Po besoj që s'un e shkatërron se ka djem hala gjallë, një ditë veç kur na ik truni edhe t'ja zojna udhën dikon, edhe s'e lëshojnë as në qeveri me i, se s'mund me lujt ky me shtetin, që e kanë bo njerëz me gjak këtë shtet. E çka mendon këtë qeverisje Albin Kurti që ka bo diçka? Kurgjë. Kurgjo, që qëtu ku jem qëtu në qëtë fshat, sen dhe një Zotit s'ka bo. Këtu ka bo kur e ka pas PDK, e ka shtru këtë rrugë, e ka ndrejt shkollën, e ka bo kanalizimin, i ka bo ketë. Ky sen dhe një Zotit s'ka bo. Ky vjen i rren këtu, i gjen do farë legena, që i ka qëtu ja opin votet i rren, se ky për pat mashtru, ky ti se di shka është mashtrimi. Edhe pat rrejt, ky ti se di shka është rrena. Po i ka gjetë njerëz. Sa mendon që po ndikon mërgata te na? O, këta të mërgatës, këta janë për hallë dhe këta, me gjithë se unë e këtë familjen i kam mërgim. Jam të respektueshëm, e kanë kontribu për këtë vend, po këtu s'mujnë ata me na i zgjedh neve problemet këtu. Na i zgjedhëm vetë problemet. Ata janë qytetarët tonë, janë motrat e tona, vllaznit e tonë, me gjithë respektin për ta. A mos mujnë ata me ditë këtu qysh luhet loja. Ata jetojnë atë në shtetin e vet, ku jetojnë atje, ata e kanë shtetin në omë këtu. Edhe këtu kanë linë. Po s'mujnë ata me ndiku këtu me në zgjedhje, me na i prish me neve po jetën me një fjalë. Ata s'na i prishin jetën, po nuk mujnë ata me di që shkojnë punë këtu politika. Mirë, po e kanë drejtën e votës. Po e kanë drejtën e votës, ai se ky i ka mashtru, i ka rrajt, i ka sakatu i ngrati. Qa e kështë thonë mërgimtarëve? Mërgimtarëve kisha thonë, ju kontriboni që keni kontribu për këtë vend, punoni që keni punu, po mos su përzinin punë tona se këto punë na i drejtojna vetë. Na ju kena respekt masu, unë thash këtë familjen i kam jashtë shtetit, jetojnë në Zvicër, Gjermani, në Belgjike, në Amerike, kasmës, po s'mujnë ata me rregullu këto se na e dina këto ma mirë. E çka pret se ka me ndryshu nëse veç lirohet? Ky veç do të me ecë te shtëpia. Do të me ecë te shtëpia, me shkue atje, po s'po them unë, unë s'muj mi thonë tradhtar, se nuk e di a është tradhtar, po në rrugën e ka të keqe shumë që të shku. Shkon ky atje në Norvegji ku e ka gruin atje, çka e ka atje, ose ku e ka atje që jeton në Beograd, do ku jeton gruaja, o mirë me shku atje te ajo, te gruaja vet, unë e di që jeton në Beograd. Tash një fëmijë, a e ka vajzën e madhe, tash vajza vet sigurisht është të shku shkollë serbese, atje s'ka shqip në Beograd. Jo. Qa ajo është të shku serbese, s'mon aja me konë kë, po, ndesh ky në ta mene që shkon në Norvegji ku e ka venin, desh në që shkon në Crnagore, ku atje të jetu, ku ka lindë atje, së dia ka lindë Prishtina, ashtu, ashtu që ai s'mur me rregullu këtë shtet. Po doj Zoti edhe një muj e gjysë në të lunë, qështë ka qef. Besoj që një muj e gjysë ose 2 muj na kanë met, Edhe vjen ai zotnia këtu, edhe besoj që e rregullojnë këtë punë. Po me sa kuptova anë e dënë me Hashim Thaçin këtë një punë. Kur u konë Hashim Thaçi, nashta ata kanë vjedhë dhe kanë bo gjithçka që po thojnë këta, se unë s'e di a kanë vjedhë, a s'kanë vjedhë, po fund fundit gjykatat e kena bre, prokurorët e kena, kap që ta shyri e kap edhe prokurorien, sot e kapim duket e prunin një farë djali, ai me 1 milion probleme ish ai, edhe prokurorien e kapi, edhe po donë me kap krejt shtetin, po edhe 2 muj ditë në të lunë që shkire, mas 2 mujve, kismet kena me kallzu venin. E çka mendon populli, se populli në fund ditës po jep këto vota? Qytetarët po japin këto vota. Qyre populli, qyre në populli është, nuk është edhe populli i keq, populli është i mirë, po pjesa dërmuse e tyne, pjesa dërmuse, unë e kam një babë këtu, ajo është moshë e thyme, e veta një ditë i thash bazë bre, çka u bo, thash, shumë be po dalin kundra, tha bazë, 150 vjetë ka nej Serbia këtu, ka lon pjellë shumë. 150 vjetë ka nej Serbia këtu, edhe e ka lon pjellën këtu se për me shajtu që kënë, unë se di, a është ai njeri normal, vëlla. A është normal, a s'është normal, a ka lujta. Me shoh ushtrinë shqiptare të Kosovës, pishe epizoda që piqesin, njerëz do kanë bojt me kra armatim me prunë Kosovë dhe me shluru Kosovën, pjesë e tyne jo me dhone vetë, edhe qa kemi hek edhe sot më na shoh, po ky më tha shumë mirë, po unë fort si amura, po më tha bas 150 vjet ka nej Serbi, ka lon pjellë këtu shumë. E sa i mvarën ti prej shtetit, a i merr ti ato shtesa që i qatë fëmijëve? Unë e fati, unë e kam fëmijën e rritur, e kam një djalë, është 22 vjeçar, nuk i marr, po vllai jam i merr, po nuk e ti marr për parat e Albinit, ato të i marr kontributet e me një fjalë është i marr parat e veta. Për që është ja kthy shteti. Tash po thonë ku jëm kon ata më herët. Po veç Hashim Thaçi e ka marr për shtetin me 500 milion. 500 milion euro. Sot e kem 4 miliard. Ky 20 miliard i ka harxhu që 7 vjet është ta kam s'ta kam. Ku i çoj ato para vëlla? Një rrugë Budri Gilan që 3 vjet për ditë e ndreqin, për tash ka fillu natën për ndreq, se ditën për shumi, po o të ndreq natën. Ndreq prish, ndreq prish. Që të sen ky s'ka bo kur gjë heq, as që i ka me bo kur. Kur s'ka me bo. Po kjo është mas mirë ti, sa so vuhën e të hecë e shpia, në të hecë e shpia, e këta që pe votojnë se ka njerëz qytetarë tonë shumë derushëm që janë jashtë shtetit, ata pe votojnë, ata pe votojnë, po ata se din çfarë njeri është kë. Unë s'thom kur s'kum thonë as s'thom tradhtar se nuk e di a e kam thonë. Po me di që jo tradhtar unë i thom se s'e kam atë problem. Po me to s'bona, ma përpare e jap Srpska listës votën se ati s'jap kur. Kur. Kur heq një jetë. E këtu në këtë fshat, a jeni shumicë me ta, pakicë? Po këtu s'di që thom, këtu ka edhe pjesë e modhe ja kanë dhonë që kjo rinia se i ka mashtru këta rinia, ja ka shpërla trunin, ja ka shpërla trunin se ky lexon Kuran shumë. E në Kuran, dikon po shkruj kemi ja shpërla trunin. Ky ja ka shpërla rinisë trunin, edhe rinia tash pe votojnë. Pe votojnë një pjesë, se unë se votoj, kem shumë njerëz që nuk... Po, me qenë se mu vjen keq se shumë njerëz përçanë mes vete shkak politika. Po na ka prish me familje, bre. Pasha zotin e lë me mu që për veti me do motrat e mia, po thom që s'po thom që s'foli, po ko gjë me zilisha. Ko gjë me zilisha. Pse me Albin Kurti? Vetë pse e kam dhe vozë, se s'mund bëja me ditë pi Kanadës që sillet loja e vjen 2 vjet një herë, vëlla. Qysh mund me ditë aja që sillet loja? E po, e merr shtesat. Ku i merr? I merr shtetas nga Kanadë, nuk i merr këtu. Se i ka fëmijët e, jo be këto si merr. Këto ja vep serbëve kë. Serb, da ki po serb që kur se din ku a Kosova marrin pensione. Faleminderit shumë për kohën. Shumë i rujt Zoti, jeni të mirë se ardhur, ky vend është shumë i vend i mirë, veç inshallah do Zoti e drejtojna ma shpejt, e çojna këtë djalin të shtëpia, e qesim pension politik. Pension politik, e vjen vin ata ushtri atje, si të vinë ata usht, ky besoj sikur ato leprat. Leprat, se unë jam rrit katon lepri, leprin si të him në një llugë, veç ta dikton zagarin, ta dikton e hec. Edhe ky sa t'i vinë ata usht, ky hec te shtëpia më nëherë. Respekt, faleminderit. Faleminderit, ju rujt Zoti.